Pak ditë pas miratimin në kuvënd të marrëveshjes me Britaninë e Madhe për emigracionin e palishëm, kreu i qeverisë Edi Rama bëri thirrje të rinve shqiptar të mos rrezikojnë jetën në tentativë për të kaluar kanalin e La Manshit. Në një intervistë për britaniken The Telegraph, Rama premtoi politika të reja qeveritare për të frenuar emigrimin e shqiptarëve që po merr për masa të mëdhaja në brigjet britanike. Duke filluar nga shifrat marramëndëse që fillojnë nga 20 deri në 30 mijë pound për të kaluar kanalin e La Manshit, kryeministri Edi Rama deklaroi se me këto të ardhura, të rinjt mund të ndërtojnë biznese agroturizmi në pronat e prindërve apo gjyshërve të tyre. Angjësitë e zbatimit të ligjit në Britani kanë ngritur alarmin për fluksin e shqiptarëve, bandat kriminale të cilave dominojnë tregtinë e drogës së kokainës në jug të Anglisë, të cilat janë zgjeruar në kultivimin e kanabisit, duke përshtatur teknikat agroponike të zhvilluara në Shqipëri për rritjen e bimëve.